Përshëndetje shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu këtu nga Rinora 4 në Zvicër. Pranë meje kom me zotin Fadil Vokri, kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, një personalitet brillant i cili do të na japë një intervistë të shkurtër për ne mërgjimtarët këtu në Zvicër. Përshëndetje dhe mirë se vini në Zvicër, zoti Fadil Vokri. Mirë se gjetur. Unë në emër të mërgjimtarve këtu në Zvicër i uroj juve po dhe gjithë shqiptarve kudo që janë pranimin e Kosovës në UEFA edhe në FIFA. Ju falenderoj nga zemra. Çka kishit mi porositë në mërgatën, sa ju kanë për kranë dhe çfarë ishte ajo ndjenja kur ishit në FIFA edhe në UEFA? Po pikëspori këtu jemi në vendin ku është vend takim i gjithë shqiptarëve, por saqërisht në Zürich dhe në rrethin, ku Rinora 4 gjithmonë ka qenë në mbështetje si të sportistëve ashtu edhe të në kohëra edhe më të vështira, dhe shfrytëzoj rastin që përmes televizionit juaj t'i falenderoj të gjithë bashkëpronorët. E një ndër arsyet është me qenë se edhe zoti Flamur Bonjoku është antar dhe i komitetit ekzekutiv të Federatës së Futbollit të Kosovës, i cili ishte së bashku me mua në Mexico City, dhe mendoj që punën që kemi bërë dhe përkrojen që kemi pasur nga Rinora 4, mendoj që është për çdo lavdat. Po mendoj që është e vërtet që është pranimi unë në UEFA dhe FIFA është një rëndësi të veçantë pas izolimit shumë vjeçar dhe një ëndrrë të kamoçme të shumë gjeneratave, të shumë lojtarëve, një sakrificë jashtëzakonshme e shumë njerëzve që kanë punuar nëpër klube dhe kanë dorë edhe mjet e materiale nga buxheti familjar për të mbajtur gjallë futbollin e Kosovës në kushte të vështira. Dhe pas një izolimi shumë vjeçor, me gjithatë arritëm që këtë ëndër ta bëjmë realitet. Dhe mendoj që ky është një gëzim i papërshkueshëm për të gjithë neve që kemi qenë rreth futbollit, edhe gjeneratat, edhe paraardhësit e mi, dhe mendoj që është ky një kurorëzim i një pune shumë vjeçore. Jo, ne kemi punuar në drejtim dhe kemi qenë të përgatitur për pranim tonin, dhe mendoj që ashtu dhe ndodhi. Dhe edhe mediumet që kanë qenë me neve së bashku, mirë po ne kemi menduar që një komitet ekzekutiv kompakt, si që kemi qenë ne së bashku me mediumet tona, mendoj që ka qenë një ditë e veçantë dhe gëzimin është dashur që ta shijojmë së bashku të gjithë ata që kanë punuar për futbollin e Kosovës. Është një prezentim dhe argumentet tona kanë qenë më të forta se sa argumentet e kundërshtarit tonë, si që është Serbia, dhe mendoj që gjithë ata të tjerët që na kanë mbështetur, unë i falenderoj dhe mendoj që ta shijojmë një kapitull të ri të futbollit Kosovës dhe duhet që ato t'i lëmë pas dhe qysh nga sot ne jemi në punë të reja që na presin në vazhdimin e gorave dhe hartimin e strategjisë tonë të ardhshme për zhvillimin e futbollit të Kosovës. Ja, nuk ajo ndoshta nuk në mënyrë indirekte ka mund të bëjë ndonjë dëm, mirë, por nuk do të thosh ashtu, pavarësisht Zvicra është një shtet mik dhe duhet të respektojmë si e tillë. Ndonjëherë ka rastet momentit përplasje dhe divergjenca, mirë po me gjithatë mendoj që Zvicra është një shtet mik i Kosovës dhe ashtu duhet të jetë dhe edhe ne ashtu duhet të trajtojmë. Faleminderit, punë të mirë.